Shikues sa ABC News, mirë mbrëma, mirë se vini në edicionin orës 23, unë jam Kassandra Pali, unë jam me zhvillimet kryesore. Mbahet në Tiranë Konventa Ndërkombëtare e Turizmit, një eveniment treditor që zhvillohet nga Organizata Botërore e Turizmit për herë të parë në Ballkan dhe ka mbledhur 38 vende të botës. Një mundësi për promovimin e turizmit shqiptar dhe të Shqipërisë si një vend që ofron jo vetëm bukurinë natyrore, por edhe mikpritje. Kryeministri Rama ka ftuar pjesëmarrësit që ta njohin nga afër dhe të mos bazohen në stereotipe. Shqipëria ka mbledhur në një konvent ndërkombëtare të turizmit 38 vende të botës për të diskutuar mbi sektorin, një organizim që zhvillohet për herë të parë në një vend të Ballkanit, dhe kjo jo e rastësishme. Mikpritësi, kryeministri Edi Rama, duke ju referuar traditës së shqiptarit, i ftoi të pranishmit të ndjehen zotër në shtëpinë tonë. Pia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Kështu shkruan kodi shqiptarve. I pari ligji shkruar i këtij vendi këtu e më shumë se 5 shekuj më parë. Dhe përsa kohë Zoti na vjen në derë përmes atij që shfaqet në pragun e shtëpisë sonë, ky i fundit është Zoti shtëpie për aq kohë sa qëndron mes nesh. Për ta njohur më mirë vendin tonë, Rama u kërkoi të shohin Shqipërinë nga afër dhe të mos bazohen në atë se çfarë thuhet. Shijojni sa të mundeni dallimin e skajshëm mes stereotipit të Shqipërisë në media tuaja dhe perceptimit të vetë shqisave tuaja. Për vendin krejt tjetër ku keni ardhur sot. Ju siguroj se ky që shikoni është i vërteti. Dërsa vëndi i krimit, i mafjas, i drogës, i prostitutave, i plerave, i varfris ekstreme, hajdutve dhe lypsave në çdo rrug, apo të pastreve që flen rrugve, është pjesërisht një vënd të cilin ne kemi lënë pas në të shkuarën, I pranishëm në konvent, Zurab Polikashvil, sekretari përgjithshëm i Organizatës Botërore të Turizmit, tha se për të zhvilluar turizmin duhet bashkëpunim, ndërsa theksoi se fokusi do duhet të jetë angazhimi i të rinjve në këtë sektor. Bashkëpunimi është kyç për të zhvilluar turizmin. Shqipëria do të rritet në përmasa dhe ndikim. Pa njerëzit e duhur nuk mund të realizojmë planet tona, përparësia është edukimi, roli të rinjve në turizëm. Mbetemi të gatshëm të kontribuojmë për vitin evropian të aftësive. Presim të punojmë me ju për turizmin. Për zëvendës presidentin ekzekutiv të Komisionit Europian, Frans Timmermans, Shqipëria ka shumë për të ofruar nga natyra dhe traditat e saj, dhe kjo dhuratë duhet të përdoret në mënyrë të mençur. Shqipëria e ka këtë mundësi dhe inkurajoj autoritetet shqiptare të zhvillojnë. Keni shumë për të ofruar. Ndoshta as do jeni luksoz se ka vende që ndërtojnë industri luksoze, por mund të jeni vendi më i ndërgjegjshëm ndaj turizmit, mund të tërhiqni markë të re turistësh. Konventa ndërkombëtare e turizmit do të vijojë në Tiranë për 3 ditë dhe 38 vendet do të jenë pjesë e një platforme diskutimi, ku do të shërbejë si një mundësi promovimi jashtëzakonshëm për Shqipërinë. Një 40 vjeçar ka goditur me thik pronarin italian të fabrikës ku punonte në Tiranë pasi e kishte hequr nga puna gjatë konfliktit në një lokal në zonën e Laprakës. Autori ka plagosur dhe bashorten dhe vjerin i cili ndodhet në gjendje kritike për jetën. Policia ndërkohë ka shpallur në kërkim Elton Mërgjushën. Largimi nga puna për paksa nuk është kthyer në tragjedi. Një 40 vjeçar ka goditur disa herë me thik ish pronarin e tij italian të fabrikës së qumshtit ku ai punonte. Gjatë konfliktit, Elton Mërgjushi ka goditur dhe bashorten e Massimo Servios, Roger Sara Polari dhe babain e saj, Viktor Polari. Ngjarja e rënd të ndodhi në një lokal në zonën e Laprakës. Shtetasi italian ishte ulur së bashku me gruan dhe vjerin në këtë lokal. Pra në tyre është afruar Elton Mërgjushi për të sqaruar për pushimin nga puna.
Në sherrë sipër me pronarin, ai kanë zjerë thikën duke e goditur. Babe Bi u futën për t'indar, por gjatë sherrit goditi me thikë në zemër dhe 64 vjeçarin, ndërsa e lënduar mbeti edhe vajza. Sipas mjekëve, Viktora Pollari është futur menjëherë në sallën e operacionit dhe gjendja e tij mbetet kritike, ndërsa dy bashortët janë jashtë rrezikut për jetën. Policia ka shpallur në kërkim autorin Elton Mërgjushi. Një atentat me tritol ka ndodhur në Shkozet, një makinë ka shpërthyer në lëvizje, por drejtuesi i mjetit shpëtoi pa lëndim, ai është Aldi Mustafa. Policia ndërkohë po eton mbi pistën e akmarrjes, pasi 37 vjeçari është pjesë e grupit Aleksander Laos, i njohur si Rumi i Shiakut. Në gusht të vitit 2021 Mustafa u arrestua teksa po planifikonte një vrasje. Ky është momenti kur makina në pronësitë Aldi Mustafës shpërthen me tritol. Ngjarja ndodhi mes ditën e së hënës në zonën e Shkozetit në Durrës. Automjeti ishte në lëvizje dhe fatmirësisht nuk pati të lënduar. 37 vjeçari Mustafa udhëtonte i vetëm dhe pak minuta para shpërthimit kishte zbritur bashkëshortja dhe fëmia e tyre. Nga verifikimet rezultoi se lënda plasëse ishte vendosur në gomën e pasme të pasagjerit. Si shihet edhe nga pamjet, shpërthimi ndodh pak sekonda pasi pranë mjetit të Mustafës kalon një tjetër makinë. Për policinë, objektiv dyshohet të këtë qenë Aldi Mustafa, një person me precedent penal, pjesë e grupit të Aleksander Laos, i njohur edhe si Rumi i Shiakut. Në gusht të 2021-shit, Mustafa u arrestua me dy persona të tjerë, pasi po planifikonin një vrasje. Ai gjithashtu ka qenë i dënuar me 10 vite burg në Gjermani për kanosje, prodhim dhe shitje e narkotikëve. Aksidenti një ditë më parë në Tiranë risolli një problematik të vjetër. Këmbësorët kalojnë rrugën aty ku automjetet qarkullojnë me shpejtësi të lartë. Edhe një vëzhgim i ABC News tregoi se në çdo orë të ditës ka qytetarë që kalojnë në rrugë të ndaluar për këmbësorët. Pavarësisht se mbrëmjen e së dieles një këmbësor 67 vjeçar ndroi jetë teksa kalonte rrugën e unazën e re, duke i dalë para një makine, edhe ditën e hënë. Po në të njëjtin vend, paraqitet e njëjta situatë. Këmbësorë të tjerë shihen që shkelin rregullat e qarkullimit, duke u bërë kështu burim aksidenti. Në pamje duken dy adoleshente, të cilat kapërcejnë karrexhatën nga njëri krah i rrugës në tjetrin. Edhe pse kjo tabelë që ndodhet pas krave të mi, ndalon kalimin e këmbësorëve përmes unazës së re. Shohim se shumë qytetarë të moshave të ndryshme refuzojnë ta respektojnë atë. Në këtë segment rrugor, pak më tutje ndodhet edhe vend kalimi i këmbësorëve, por ajo çfarë vihet re është se shumë pak qytetarë kalojnë aty. Pas aksidentit, policia arrestoi shoferin 30 vjeçar nga Durrësi. Specialisti i trafikut në policinë rrugore të Tiranës, Gerhard Baka, sqaroi se faji në këtë rast ishte i këmbësorit. Kemi të bëjmë me një prerje fluksi nga ana e këmbësorit në një segment rrugor ku shpejtësia e lejuar është diku te 60 deri në 80 km në orë. Do dalim në një konkluzion nga ekspertët autoteknik për të realizuar pasaj konkluzionin në rast se kemi të bëjmë me një shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor nga ana e drejtuesit, ndoshta ai është bërë ndalimi i tij. Vlen për të theksuar që nuk ka qenë ndikimin e alkoolit, nuk ka qenë ndikimin e lëndëve psikotrope. Ai tregon zonat më problematike të Tiranës, ku qytetarët nuk respektojnë sinjalistikën rrugore. Segmenti ku në ndodhemi, rruga Dritan Hoxha, rruga Unaza e mesme që lidh komplet bulevardet Bajram Curi, Jean d'Arc, Muhammed Gjollesha, Ferit Gjajko, Asim Vokshi, rruga Bardhyl, rruga Gjanfize Keko, edhe segmentet të tjera, rruga Elbasanit, cilët her pasere kanë qenë burim gjarjesh rrugore. Edhe pse kodi rrugor parashikon qob nga 1 deri në 3.000 lek për këmbësorët, Baka shpjegon se kanë kërkuar ndryshim në legjislacion për mënyrën se si mund të vilen gjobat për këmbësorët. Nga ana jonë është e pamundur vjelja e masave administrative në lidhje me mos respektimin e rregullave nga ana e këmbësorëve të cilët kalojnë aty ku e kanë të ndaluar për të kaluar. Kemi bërë disa propozime her pas here me ndryshimin e legjislacionit për mënyrën e vjeljes së masës administrative. Jemi në pritje të ndryshimeve, jemi në fazën e gjithmonë të sensibilizimit dhe edhe këtu gjej rastin që të bëjë një thirrje apeluese të gjithë përdorësve të rrugës që të tregojnë sa më të kujdesshëm. Referuar të dhënave gjatë vitit të kaluar në Tiranë, nga 213 aksidente rrugore, ku të përfshirë ishin mjetet me këmbësor, në 85 raste ka rezultuar se fajtor janë këmbësorët.
Majlinda Bregu tha se Partia Demokratike duhet të shkatrohet plotësisht dhe më pas të ringrihet nga fillimi, vetëm kështu mund të ketë ardhme. Ish ministrja demokrate priste një fund të tillë të ish partisë së saj, ajo bëri përgjegjës për këtë situatë Bashëndali Beajin, të cilët morën partinë pa u zgjedhur. Majlinda Bregu shfaqet në kuvendin e Shqipërisë në kushtet kur partia në të cilën ndërtoi karrierën është më e përçar e më kaotike se kur. Ajo rikthehet si e ftuar në Këshillin e Integrimit, të cilin e themeloi vet, por kësaj radhe vjen si drejtuese e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal. Por në nisje, i përgjigjet interesimit të ABC News se çfarë ndjesie ka sot për situatën në PD. Nuk e di, nëse më pyet nëse jam e habitur, jam e tronditur apo jam e përgatitur, unë do të them që isha e përgatitur. Sepse të paktën në momentin që unë jam larguar jo më dëshirën time nga Partia Demokratike, fatkeqësisht leximi se çfarë do të vinte më pas ishte shumë i qartë. Dhe ju e mbani mend shumë mirë sepse kemi qenë bashkë të gjithë në ato kohë, kur frika më e madhe ishte që partia do të kalonte një proces vetë shkatrimi. Gjë që ka ndodhur sot. Kështu që se një ditë mali i cili sapo mbarset pjell 1000 apo në ditën tjetër duket sikur ka ndonjë ngjyrim pak më të madh, në fund të ditës rezultati është fatkeqësisht ky që shihni të gjithë. Pranon se parashikimi i saj nuk ka shkuar deri aty sa të mendonte që një ditë partia që solli në vend pluralizmin do të arrinte të regjistronte vetëm 11 kandidat për zgjedhjet. Deri diku besoja se ajo, le të themi, ose ai shembull i keq i dhën kur në momentin kur Lulzim Basha mori një parti dhuratë dhe nuk diti ta menaxhonte, përveç se shkatroi, do të ndalej me të, por me sa duket nuk u ndal. Domethënë partia dhuratë që mori Lulzim Basha i shkoi dhuratën Kelida Libiet, ja ku jemi. Ish ministrja e integrimit nuk mban anë në debatin mes dy kampeve, por sheh një dritë në fund tunelit, edhe pse rruga drejt ripërtëritjes është e dhimbshme. Nuk të bën kryetar logo, sikurse nuk të bën kryetar as vetëm vula, por ky nuk është problemi kryesor, ky nuk është problemi për gjetur fajtorin sot. Ky nuk është problemi për t'i thënë dikujt që nuk ti nuk je i zoti apo pse u katandis partia me 11 kandidat. Problemet janë aq të mëdha në Partinë Demokratike. Të strukturuara vit pas viti, sa sot është tërsisht e vështirë dhe fatkeqësisht, me sa duket, do duhet bëhet ende më keq për të bërë nesër më mirë. Pasi kritikoi Bashën për mënyrën se si e drejtonte PD-n, ky i fundit u hakmor duke e lënë Majlinda Bregun në vitin 2017 jashtë parlamentit. Pas kësaj, ajo u largua në Sarajevë ku mori drejtimin e një prej strukturave më të mëdha të Ballkanit, atë të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal. Sali Berisha ka sulmuar ashpër kreun e SPAK Altin Dumanit, të cilin e quan pjesë të bandës që po vjet Shqipërin. Këto akuza vin pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështetën fuqimisht kandidaturën e Altin Dumanit në krye të prokurorisë së posaçme për hetimin e krimit organizuar dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë. SKAPI është një institucion kryekëputë Seksion i Partisë Socialiste. Këtë Berisha e ka deklaruar shpesh herë sa herë që SPA ka një çështje delikate në dorë, por këtë të hënë ai e shmar posaçërisht me drejtuesin e SPAK-ut, Altin Dumani, për shëndrimet e fundit që ka mbajtur për incineratorin e Tiranës dhe dosjes në hetim. Incineratori i Tiranës u shpall nga Altin Dumani, komisari politik i SKAP-it, si një sipërmarrje që nuk i dihen pronart. Dy fjalë do t'i them zotit komisar Dumanit, se pretendimi juaj se nuk dihen pronart është ju akuzon shumë rënd ju dhe institucionin tuaj. Sipas Berishës, Dumani është justifikuar me argumentin e arbitrazhit. Çdo arbitrazh është i detyruar të marë parasysh vendimin e gjykatës së vendit. Në aferat të tjera, është procedurën të mënyrë, por ajo nuk ishte SKAP, ishte Prokuroria Krimeve të Rënda. Dhe kjo e nxjerr Berishën në një përfundim të rënd për Dumanin. Ju nuk e dërgoni dot në gjykatë, sepse erin kontrolën e plot dhe në mbështetjet plot, të asaj bande që vjedh shqiptartë. Sa herë Berisha sulmon drejtsin, ai e ka një hall, por sulmi së hënës ndaj kreu të SPAK tregon përfundimisht se halli i tij duhet të jetë shumë i madh.
Ambasada e Shteteve të Bashkuara i ka bërë thirrje Këshillit të Lartgjyqësor të plotësojë vakancat në Gjykatën e Lartë Selia Diplomatike Amerikane, inkurajon Gjykatën e Lartë të shqyrtojë dosjet e prapambetura që janë mbi 27.000. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë kërkon nga Gjykata e Lartë të ulë më shumë numrin e dosjeve të prapambetura, që mbeten ende një problem shqetësues. Edhe pse Gjykata e Lartë funksionon me 16 anëtar nga 19 të tillë që duhet ketë në përbërje, numri i dosjeve ngelet sërish i lartë. Ambasada Amerikane përmes një projekti për uljen e numrit të dosjeve në bashkëpunim me Gjykatën e Lartë ka shqyrtuar për 3 vite 8200 dosje. Që nga aprilli vitit 2021, projekti për uljen e çështjeve i financuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka përpunuar mbi 8200 çështje të mbetura dhe Gjykata e Lartë ju ka dhënë zgjidhje 5200 prej tyre. Më shumë duhet bërë. Shqiptarët meritojnë drejtësi të shpejtë, të vërtetë. Aktualisht në Gjykatën e Lartë numri i dosjeve të prapambetura llogaritet në 27.726, ndërsa mesatarisht në një vit regjistrohen 2000 të tilla. Pak muaj më parë zëvendës kryetari i Gjykatës së Lartë Sokol Sadurçi ka bërë thirrje që rekurset të hartohen konform ligjit, pasi shumica e tyre nuk e kalojnë testin, duke mbingarkuar punën e gjykatës. Gjatë këtij viti Këshilli Lartgjyqësor pritet plotësoj trupin e gjykatës edhe me 3 antarët e fundit, çka do të sillte edhe uljen e numrit të dosjeve. Sot u zhvillua seanca e parë në Hag për ish drejtuesit e UÇK-s Hashim Thaçi Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi deklaruan se janë të pafajshëm. Jashtë sallës së gjyqit u mbajtën protesta në mbështetje të ish drejtuesve të UÇK-s, në gjyq pritet të thirrë ndërkohë mbi 300 dëshmitar. Pas një procedure të gjatë para gjyqësore, për gati 3 vite, në gjykatën speciale këtë të hënë, nis procesi gjyqësor ndaj ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi, kanë dalë para trupit gjykues për t'u përballur me gjithsej 10 akuza për krime lufte të njerëzimit. Në nisje të seancës janë lexuar nga përfaqësuesja e prokurorit të specializuar akuza të rënda për katërshën udhëheqëse të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pas prezantimit të akt akuzës, Thaçi, Veseli, Selimi e Krasniqi janë pyetur për qëndrimet e tyre fillestare. Të gjithë janë deklaruar të pafajshëm. Jam plotësisht i pafajshëm. E shprej pak natësin time për një vane i stil 2 vjeqare e gjysh, me gjithat ju falenderoj, tërsisht i pafajshëm. Jam i pafajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës. Tërsisht i pafajshëm. Prokurori specializuar Alex Whiting, teksa renditi akuzat dhe provat që, si pas ti, vërtetojnë krimet ku fitimi i pushtetit ishte motivi kryesor, e sqaroi se nuk po gjykohet UÇK-ja, por vetëm këto 4 persona. Kjo çështje gjyqësore nuk kërkon të procedojë UÇK-n dhe nuk akuzon të gjithë antarët e saj. Akuzat ngrihen kundër 4 vetëve. Shumica e antarëve të UÇK-s nuk kishin të bënin fare me krimet për të cilat është ngritur akt akuza. Motivi i kryerjes së këtyre krimeve në akt akuz ishte për të fituar pushtetin në luftë në Kosovë ndaj personave që perceptoheshin si kundërshtar të UÇK-s. Vetëm 3 kilometra larg ndërtesës ku po mbahet gjykimi ndaj ish-krerëve të UÇK-s në Hag, shqiptar nga Kosova dhe diaspora me pankarta në duar kanë mbushur rrugët. Ata kërkojnë drejtësi për katërshën që po gjykohet. Sipas dhomave të specializuara, 140 persona janë pranuar si viktima pjesëmarrëse në këtë proces gjyqësor. Kundër ish-krerëve të UÇK-s pritet të dëshmojnë mbi 300 dëshmitar të prokurorisë. E për t'i përfunduar këta dëshmitar ka dalë se nevojiten 2 vjet kohë. Ish-krerët e UÇK-s ndodhen në qendrën e paraburgimit në Hag prej nëntorit të vitit 2020. Ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentar Kadri Veseli dhe Jakup Krasniqi dhe ish-deputet Recep Selimi janë deklaruar të pafajshëm për 4 akuza për krime lufte dhe 6 akuza për krime kundër njerëzimit. Ish-krerët akuzohen për krime të luftës, arrestim dhe ndalimi paligjshëm, trajtim mizor, torturë dhe vrasje. Krimet dyshohet se janë kryer nga marsi vitit 1998 deri në shtator të vitit 1999. Kryeministri Edi Rama njofton nga Italia se Shqipëria ka siguruar votat për të rrëzuar rezolutën e Dik Marti që akuzonte ish-krerët e UÇK-s për trafik organesh. Mocioni do të dorëzohet në Këshillin e Evropës, aty ku edhe u miratua kjo rezolutë. Shqipëria ka nisur rrugën ligjore për të përmbysur raportin e Dik Martit,
për mes të cilit ushtria qlirimtare e Kosovës u njollos me akuza për trafik të organeve njërzore. Kryeministri Edi Rama njoftoi se tashmë është siguruar mbështetja që ky dokument të rishikohet. I mblodhëm më në fund firmat në Asamblen e Këshillit Evropës për mocionin për një rezolut të re mbi rezolutën e vitit 2011, ku pas një fakt u ngritën akuzat e të mërshme ndaj ushtrisë së lavdishme qlirimtare të Kosovës për trafikun e organeve njërzore. Njoftimi erdhi teksa në Hagë, filloi gjykimi për Hashim Thaçin dhe tre drejtues të tjerë të luftës për liri, proces i cili bazohet pikërisht në këtë raport të Këshillit Evropës. Rruga e drejtësisë për Kosovën, gjakun e derdhur për liri, dëshmorët e UÇK-s dhe heronjt e saj të gjallë sot në Hagë do të jetë gjatë e mundimshme, madje edhe fyese deri në palc, por drejtësia do të triumfojë në fund fare, sepse s'ka forcë në botë që ta dëmkosë si kriminale një luftë çlirimtare. Në 12 tetor të vitit të shkuar, Edi Rama ishte në Asamblen Parlamentare të Kijes, ku mbajti një fjalim të fort, i cili ngjalli debate pasi kryeministri shqiptar mori në mbrojtje udhëhecit e Kosovës dhe i krahasoi ata me Zelenskin në Ukrainë. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion të fundit informativ. Për më tepër lajme dhe informim në Korale, ju ftoj të vizitoni webfaqen abcnews.al ose mund të na dëgjoni në valët radios ABC 105 FM. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.